Vera më e nxehtë regjistruar në pjesën më të madhe të Ballkanit ka ndryshuar në mënyrë drastike vjeljen e rrushit në rajon këtë vit. Prodhuesit janë detyruar të mbledhin rrush më herët sesa kujtohet. Disa të korra do të jenë më të vogla, por cilësia e verës do të jetë më e mirë, thanë prodhuesit. Në rajonin lindor i Lok të Kroacisë, fenerët e makinave të vjeljes të rrushit depërtojnë në kursit e errta midis hardive. Prodhuesit e verës kanë filluar të mbledhin natën sepse rrushi fillon të fermentohet shumë shpejt kur mblidhet në vapën e ditës. Pa bolje e po noqi zato shto nije toliko vruqe. Më mirë të korret natën sepse nuk është aq vap, tha Darko Sili, shofer makineria. Vesna Steiner, një përfaqësuese kompanie, tha se moti i nxehtë ka detyruar të rrisin të korrat shumë herët. Zato shto su temperature noqën e nishe. Për shkak të motit të nxehtë që përshkoi gjithë vitin vegetativ, korrja e këtij viti ishte padyshim 3 nëse jo 4 javë më parë, do me thënë një muaj për para afatit. Ne vjelim natën sepse temperaturat gjatë natës janë më të ulta dhe nuk ka fermentim të hershëm ose oksidim të rrushit. Për shkak të motit të nxehtë dhe të ngrohtë që përshkroi gjithë vitin vegetativ, korrja e këtij viti ishte padyshim 3 nëse jo 4 javë më parë, do me thënë një muaj për para afatit. Në Kosovë, disa prodhues të verës filluan korrjen në gusht, gjithashtu një muaj më herët se vitin e kaluar. 10 punëtor u mblodhën në agim në vreshtat afër qytetit jugor të Raovecit. Pronarët thanë se u përpoqën të gjenin vjeles më parë se zakonisht. Për pora këta fillu me 3 shtator, se me 4, 5 shtator. Asi si vjetë më majerë këta fillu me 5, për korrë gusht. E këta fillu, dhe të shmirë, mirë, po korrë të shmirë. Koordinatori i prodhuesit të rrushit të kantinës së verës në Bidura i tha se do të ishte një vit rekord si për cilësinë ashtu edhe për sasinë e vjeljes. Ka me thyrë rekorde, si për ka kualiteti, si për ka kuantiteti, apo sasia, sepse ishin kushtet mira, vreshtat nuk dojnë shumë lakti, dojnë vitet thota, por jo fatësia ekstreme. Si vjetë kemi arritë, më të vërtet një rrusht të cilësisë vlarë. Neve kemi së shqiqerë, dikun për 24% që do të thotë rrallë vite ka qenë. Të gjitha varietetet janë mbi 22%, 23-24% sheqer. Por ndërsa prodhuesit e rrushit shohin diçka për të festuar, nxehtësia së bashku me thatësirën ka të ndosur rrjetin e brisht të energjisë në rajon, ka reduktuar rezervat kryesore të ujit dhe ka çuar në dështime të korrave. Miroslav Kovacevic, një prodhues verës serb, thot se po planifikon të bëjë investime në rrjetin e ujitjes së vreshtit për të paraprirë të nxehtit ekstrem. Tani do të na duhet të përshtatemi pasi kemi ndryshime të vazhdueshme. Nëse ato lidhen me kushtet klimatike apo diçka tjetër, nuk e di. Tashmë kemi plane për të instaluar vitin e ardhshëm sisteme vaditje në disa zona të vreshtit për të provuar të ndikojmë në cilësinë e rrushit, në mënyrë që kur ka thatësirë t'i japim atij atë që ka nevojë. Kështu mund të balancojmë aciditetin, përmbajtjen e sheqerit dhe pjekurinë e fenolit. Në këtë mënyrë kemi ndikim në vreshta dhe nuk presim për të korur rrushin në disa faza dhe t'i lutemi Zotit. Vera e këtij viti regjistroi temperatura rekord në Ballkan, duke ndikuar fort në kulturat bujqësore, por jo vetëm.